pakapshme që ty kish shku në men apo t'ishin, veç ta kishin menu këto vepra. Qëllimi i gjithë djemve ka qenë ta bëjmë një luftë, aty ta mbrojmë jo familjen, po vërtet ta shporim armikin, se këtu ka shumë thash, po mbrojmë, s'kem pas çka me mbrojt, nëse Po jo, nuk, ka në ronë për luftëtarët e UÇK-së ka qenë fyse, besa ka qenë një hamendje, se mos ka mund të ndodhë edhe mrena nesh, po tu e po gjithë zhvillimet, sepse secila zonë ka pas pak e shumë një orinë që ndodhë nëpër pjesë të veta, dhe s'ka mujtë me ndodhë, as ma larg kur flitet për sena që i kanë kalu në një shtet, cilin është shteti omë. Për ne ka qenë befasuse, si ndërtimi i raportit, e, por kja rrjedh nga Tribunali Hagës, si që thash me por, se zona Del Ponte e ka diku një kapitull, kur flitet, po nuk mund t'i akuzojnë krerët e luftës, gjykata e OKB-s, atë tribunali, nuk i ka marrë parasysh ato. Pastaj nga zona Del Ponte, ai raport veç ka kalu te Dick Marty dhe me sponsorizues vërtet fuqishëm, se ka qenë një sponsorizues i fuqishëm. Na s'do t'i japim emrin Rusia, Serbia, Kinë, po është një sponsorizues, s'ka rëndësi kush kyçet. Në shtet, po janë sponsorizues, që të cilët pa tjetër është dosht të eliminohen kokat, se cilët vërtet janë zërëm Serbisë, fatbardhësisht në Dulhar janë zërëm 12.000 km katror.